Mbi 31 milion euro janë investuar në pallatin e drejtësisë, por nuk ofron kushte për punëtorët. Madje ky objekt po rrezikon edhe jetën e punëtorëve të tij. Përmes një proteste të organizuar nga punëtorët e prokurorive dhe gjykatave, ata thanë se vendi ku punojnë ka probleme teknike të punës dhe mungesë ajrosjes. Ne kemi qenë të detyruar përfundimisht që të reagojmë këtë formë, sikur se po shihni tash që është, për faktin se në pallatin e drejtësisë në këtë objekt që është vërtet objekt impozant, që nga dukja jashtme jemi të konfrontuar me probleme të asaj natyre teknike në kuptimin e kushteve të punës. Ibrahimi tha se punëtorët janë në gjendje kritike dhe nëse nuk zgjidhet ky problem, atëherë siç tha ai, janë të detyruar që ta ndërprejnë punën. Jemi në një gjendje kritike që nëse nuk zgjidhen këto probleme, ne në një tarë në shumë të afërt do të jemi të detyruar që të ndërprejnë punën tërësisht. Në këto rrethana, në këto kushte, në këto pallate drejtësisë, përfundimisht duhet ta dinë të gjithë se nuk punohet. Ndërsa kryetari i sindikatës i judikaturës së Kosovës, Aslan Rusinovci, tha se që nga fillimi i punës në këtë objekt janë duke u përballur me probleme të njëjta. Ne kisha më thonë vetëm një tekst që ne kemi marrë një vlerësim prej institutit shëndetësor i cili thotë të kërkojnë nga investitori zyra e Komisionit Evropian, Ministria e Drejtësisë, Ministria e Administratës Publike, që të ndërmerë të gjitha masat e duhura për të mbrojtur shëndetin dhe jetën e njerëzve që janë duke shfrytzuar objektin. Punëtorët e prokurorive dhe gjykatave në pallatin e drejtësisë kërkuan që të bëhet sa më shpejt një zgjidhje për këtë, në të kundërtën thanë se do të ndërpresin punën.